taktik, nuk luajti, luajti ndeshjen e parë, dha dhe një asist shumë të bukur, më pëlqeu në ato pak minuta që arrita ta ndjek, por edhe për të parë pak më tepër brojën, më duket një Chelsea Esmeralda i tmerrshëm, një Chelsea i shëmtuar në mënyrën se si ndërtohet skuadra. Ka dikur skuadra e vetme që aktualisht ka tre formacione gati, pa duhet të ketë diku tek 30 e ca lojtarë që i ka të gjithë në pronësi. Dhe të mendosh, sepse një pjesë i ka huazuar dhe një pjesë janë ata lojtarë që janë pjesë, le të themi, e grupit që ka qenë pjesë dhe në kampionat. Për mua duhet të ketë, është një skuadër që nuk të ofron asgjë dhe për mua nuk prodhon asgjë. Mendoj se më tepër keq i bën brojës, le të themi, pak të mash, sa unë e një futbolit. Po ndodh me të, se ne këtë s'po e kuptojmë, nxori në shitje, e mori me vete, pas... Të jesh pjesë e fazës përgatitore nuk do të thotë që e ke vendin të sigurt. Kjo një herë. Si apo? Kjo një herë nuk do të thotë ta shes apo jo se mos e mban aty dhe në stol. Në plan e ka, po jo, për ta mbajtur besoj në qoftë se nuk e shet për mua do ta huazoj, por besoj që një periudhë tjetër huazimi ishte e dëmshme për lojtarin sepse nuk më intereson shumë skuadra e Chelsea-t për mënyrën sepse Chelsea është në një mënyrë menaxhimi të tmerrshme që nga largimi i Abramovich duket se sankcionet e kanë groposur, le themi Chelsea-n, erdhi Todd Boehly që është një miliarder, por mund të hedh lek, por nuk di të menaxhoj dhe nuk di të bëj një skuadër kompetitive. Por po të shikoje, unë pash pak ndeshjen me Celtic, pësoj një humbje të thellë, të pësosh 4 gola nga Celtic, në një skuadër totalisht të çekuilibruar, të çorientuar, shumë e vështirë, shumë të rinj, e ka humbur atë, le themi atë eksperiencën që duhet për të mbajtur gjallë dhe të bashkuar një skuadër. Për mua broja në fakt pret, besoj Chelsea më tepër se broja një ofertë nga Southamptoni, nga Evertoni, që janë dy skuadra që ngulmojnë për të transformuar futbollistin. Për mua Southampton një skuadër e rikthyer në Premier League, e ngjitur në elitën e futbollit anglez, duhet patjetër që të ishte alternativa e dur dhe besoj destinacioni për brojën. Palet normalisht ka tratativa me skuadrëve, çështje tjetër se nuk ka diçka të publikuar nga vetë ekipet, por kur të arrijet ajo mund të konfirmohet, po për brojën zgjidhja më mirë do të ishte largimi. E shoh që një Chelsea që do të luftojë prapë për vendin e 10 në kampionatin anglez. Edhe një pyetje të fundit sa i përket kombëtares, ka nisur me planet e veta Silvinho, do të ofrojë të rinj, do të shkojë me këtë ekip, çfarë po ndodh me? Eurova në fakt trajnerin Silvinho, edhe me drejtë i thashë për mua dhe ndoshta për një pjesë të madhe të tifozëve, jo ata të Facebookut, po ata që ndjekin kontaren. Jo, në qoftë se tifozë e Facebookut, mos të ndje kejtë, sepse jeni shumë të mirë. Për mua e Europe, thash, jo në Facebook. Ah, okej. Edhe për ju, për mua ishte vendimi i duhur. Unë gjithmonë në atë periudhën e nxehtë, Silvinho out apo Silvinho in, kam publikuar disa artikuj në Euronews, në mënyrë ekskluzive nga informacione dhe nga burime nga liga të mira, si liga portugeze, aty ku me drejtë Silvinho ishte joshur, pun tjetër që nuk arrit asgjë, me një prej skuadrave nuk pati bugjetin për të bindur trajnerin dhe grupin e tij. Pastaj çështje tjetër se do të ishte një tip grup paket, le të themi, tek Estoril apo diçka tjetër, por nuk u bindën, ndërkohë që priste edhe Sportingun e Lisbonës, aty nuk pati një largim të Ruben Amorim, duke bërë që Silvinho, le të themi, ka diçka sepse është cilësuar në tek tifozët shqiptar sikur Silvinho kishte zgjidhjen e vet me Shqipërinë dhe me që nuk mori oferta ndërri këtu. Kjo është e gabuar një. Oferta ka pasur pafund, çështje tjetër pastaj sepse të gjithë në përfundim të një kontratës shikojnë se cila është më e mira prej tyre. Fundi ai nuk është shqiptar që ta ndjejë 10 fish kombëtaren shqiptare. Për sa gjëra duhet jemi pak profesionist, nuk, jo me patjetër Silvinho duhet të ketë bindjen dhe betimin për të qenë gjatë gjithë kohës në kryet kombëtares shqiptare. Por, besoj dhe rritja e pagës, që ka qenë më se e drejt, duke qenë se përmbushja ato objektiv të vendosur e Europianin, dhe një objektivi tjetër janë një sukses në lojrat Nations League dhe mëtej drejt kampionatit botror, por ishte vendimi i duhur, bashkë me Zabaletën dhe Dorivan, merrimi që u konfirmua, Silvinho, le themi, e ka nisur atë projektin e ti, e nisi në një periudh ku përballja e ti e parë do të ishte e një rëndësie të jashtëzakonshme, pa pasur miqësore dhe e kaloi me sukses gjithë provën. Tani ka ardhur koha Esmeralda për mua të bëj të ketë ndryshime ose më saktë të ketë një refreskim të listës. Ka disa lojtarë në kombëtaren shqiptare që realisht mendoj ishte maksimumi i tyre qoftë nga mosha, por edhe nga cilësit kampionati europian. Ne kemi përfolur, ka mjaftueshëm emra të cilët po janë në survejimin e scoutëve të kombëtares nga ana e trajnerit Silvinho me radhë. Kështu që besoj do të ketë ndryshime.
besoj do të ketë rrisi, pastaj ai dilema e madhe nga Superliga apo jo, besoj është zbeur plotësisht dhe nuk është se presim diçka të re. E kuptoj, Alen Sherri ka firmosur, u largua. Alen Sherri ishte në stol në misoren që Cagliari humbi në shifrat 2-1 vetëm 2 ditë më parë. Një futbollist që bëri mirë në kampionatin shqiptar, më duket pak realisht e çuditshme për të qenë shumë i drejtë.